të kemi ndërhyrje emergjente për rehabilitimin e të gjithë rrugëve të degraduara, të kemi ndërhyrje për vënien në funksion të plot sistemi të kanalizimeve, për të shmangur fillimisht situatat e përmbytjeve në Tiranë, të cilat i kemi pasur rutinore këto 4 vite. Pajisje me puseta të gjithë rrugëve dhe trotuareve të dëmtuara sot në Tiranë. E katërta, rikthim shërbim qytetarëve të çdo metri katror, hapësirë publike të zënë në mënyrë të palishme. E pesta, krijimi hapësirave për transport publik, lëvizje me biçikleta. Ne do të investojmë për një ndërtim parkingjesh nëntokësore, nuk e fshe, në partneritete publike-private. Besoj që qyteti duhet t'inkurajojë që në hapësirat komerciale të shtohen parkingjet në partneritet publik-privat. Besoj që është e vetmja mënyrë se si ne të ndalojmë si ndërtuari pallate dhe ato sheshe që janë të lira t'i kthejmë në parkingje nëntokësore. Sot janë duke bërë një tender 8 milion euro për sahatët e ujësillës. Tenderi i 7 në 4 vjet. Dhe duhet ju them, unë e di kush jeni, e di çfarë jeni duke bër, do të shkoni gjithë përpara drejtësisë. Nuk mundroni 7 palë sahat në 4 vjet. Ju garantoj që do të luftoj jo vetëm gjithë lejet e ndërtimit abuzive, po çdo lloj tenderi që është bërë në fushat për të harxhuar dhe për ta lënë bashkinë trok siç është trok. Gjë e parë që do të bëjmë është një audit në bashkinë e Tiranës për gjithë padrejtësitë që kanë ndodhur, për gjithë tenderat e minutës fundit për sahatin e 7 që do ndrohet tani në Tiranë, për çdo padrejtësi që është shkaktuar nga punonjës policisë bashkiake dhe nga gjithë gangsterët që uniformën e bashkisë e kanë përdorur si kërbaç në kurrizin e qytetarëve. Ne do të rikonceptojmë totalisht linjat e autobusëve në Tiranë. Nga 10 linja ekzistuese që kemi që i shërbejnë vetëm zonës urbane, pra vetëm Tiranës së 11 mini bashkive, do ta çojmë në 19 deri në 20 linja të reja. Në Tiranën e 24 njësive dhe të 1 milion banorëve, ne do të kemi një shërbim transporti unik në gjithë Tiranën ku bileta e bashkisë së Tiranës të ketë vlerë në secilën prej linjave të autobusëve.